ju vajza që shpallini më të bukurat e Shqipërisë në atë kohë, po dhe tani, duket sikur e shtypni këtë susën dhe çdo gjë e keni. Jo, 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 s'është fare e vërtetë. Ti ke pasur shumë vështirësi apo? Po sigurisht që kam pasur vështirësi sepse edhe fusha që unë doja ishte televizioni dhe nuk është kollaj, punosh në televizion edhe. Po televizioni ka sa dosh, i afti, çfarë problemi ke pasur? Po nuk ka qenë kaq e thjesht në fillim, sepse në fillim unë kam filluar që 19 vjeç, kështu që sa e zonja mund të jesh 19 vjeç kur vjen nga Durrësi që s'ke dal asnjëherë para një kamere apo një ekran, sa e zonja mund të jesh, domethënë. Po fati im i madh që unë nisa me një festival me këngët e Stinës. E mbaj mend. Edhe fatmirësisht ishte me regjistrim, kështu që kisha mundësi. Po, po e kam shijuar shumë. Po gotha për shumë të thonë ndonjëherë që më e mirë unë që mund të pëlqej një djalë, do mund ta them. Po ti e ke mbyllur jetën tënde të dashurisë? Po pse duhet ta mbyllun jetën time? Unë 26 vjeç. Jo, më që është kjo pjesa kur je një mama single, mama beqare me një vajzë që është vështirë. Jo, jo, jo. I dedikosh vetëm vajzës, jo, je ndryshe. Jo, jo. Vajza domethënë sigurisht ka kohën e vet, ka rëndësinë e vet, po sigurisht edhe jeta ime është shumë e rëndësishme. Ti po e pret apo po e kërkon? Un po e pres akoma princin e kaltër, po do ket humbur rrugës. Ose ka humbur adresën, po do ta gjej rrugën. Ku ta gjej adresën nëse një princ po të shef në tani edhe do të vi? Ku ta gjej adresën tënde? Ku ta gjej adresën? Jo, adresën e shtëpisë nuk e tregoj, te puna le të vi. Me ne i lule ose me ne. Apo si bësi të bëjmë për vetë ty? Domthon, si josesh ti? Po, për romantizëm nuk shpresoj kot se ka vdekur me kohën e vaktën. Po tani çfarë do? Po, si mund bëj për vetë? E para duhet të ketë tru në kokë. Se ndryshe s'po bën dot. Gjithë tru kanë puna, s'ke tru për ty. Po tru, po pra, po të ketë tru, tru, jo, tru. Pa rruga. Tëhë. Kushti vetë domethën. Nëse ti e ke vënë murin këtu, nuk ka si ta heqë tjetri të hyjë në zemrën tënde. Po po, tjetri Zoti le ta kapërcej murin, po s'është i Zotit pra... shkoj atje. Jo, jo, si s'ka ndim. Jo, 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 s'ka mendim ashtu. Jo. Ashtu, a? Jo, jo, ja del vetë, a? Jo, jo. Do vetë, e mi, pra vazhdo, çoj deri në fund, se do të shoh deri në fund. Megjithëse dashkë kështu e fort. Po, po, patjetër.